Mirë, sot do t'i hedhim një sy një prej citateve më të famshme që ekziston për guximin, por do ta shohim nga një kënd vështrim krejt ndryshe. Le të shohim se çfarë del në pa. Ja, ky është ai pasazhi i famshëm që me siguri e keni dëgjuar të gjithë. E dini, ai që flet për njeriu në arenë. Është vërtet një himn i fuqishëm për veprimin, për luftën, dhe padyshim ka frymzuar miliona e miliona njerëz. Pra, ja si do të ecim. Së pari, do të përpiqemi të kuptojmë pse ky citat na prek kaq shumë. Pse na flet kaq drejt për drejt. Pastaj, do të kthejmë pllakën dhe do të shohim një kritik goxha të fortë ndaj tij. Dhe në fund, do të përpiqemi të ndërtojmë një pamje më të plotë, më komplekse, që shkon përtej asaj ndarjes bardhëzi, veprues kundër kritikut. Në rregull, le të fillojmë me pyetjen kryesore. Pse? Pse këto fjalë kanë një fuqi kaq të jashtëzakonshme? Pse mbeten kaq gjatë në mendjen tonë? Sepse në thelb ai prek një nerv, një tension që ndjejmë të gjithë gjatë jetës. Domethënë, të gjithë i duam shpërblimet e arenës, apo jo? Por pa rreziqet që vijnë me hyrjen në të. Ai flet drejt për drejt me atë frikën universale, frikën nga dështimi, nga kritika, nga sikleti, pikërisht ato gjëra që shpesh na mbajnë prapa. Tani, le të shohim se si kjo ide shndërrohet në diçka më të madhe, në një lloj filozofie morale që i jep vlerë atij që thjesht provon. E dini cila është ideja më e fortë këtu? Është se ai bën një përmbysje totale të vlerave. Praktikisht, kthem përmbys mënyrën se si ne zakonisht i shohim gjërat. Në vend që të vlerësojmë kritikun e zgjuar të përsosur, ai na thot: "Jo, nderimi i takon atij që futet në baltë, atij që bën rrëmuj, atij që nuk është perfekt." Dhe kjo na tregon diçka të rëndësishme. Ky citat nuk flet vetëm për heronjtë e mëdhenj të historisë. Vlerat që ai përçon, si guximi, dinjiteti edhe kur dështon, vlerësimi i përpjekjes më shumë se perfeksioni, këto vlen për çdo. Për atë që po mundohet të mësoj diçka të re, të hap një biznes të vogël apo thjesht të rrisë një familje. Është një mesazh çlirues për të gjithë ne. Mirë, po kjo është vetëm njëra anë e medaljes. Kjo pamje heroike e njeriut në arenë nuk është e gjithë historia, as pak. Tani është koha t'i japim fjalën skeptikut dhe të dëgjojmë kundër argumentin. Dhe këtu vim të një pyetje thelbësore, vërtet thelbësore. Po kritiku, kush është në të vërtet? A është thjesht një frikacak që fshihet në hije? Apo, ndoshta, është një roje, një mbrojtës që po na shpëton nga katastrofa? Sepse pikpamja skeptike thot pikërisht këtë. Të injorosh kritikun mund të jetë një gabim me pasoja fatale. Kjo na detyron të shohim se secili prej këtyre personazheve ka dy fytyra. Vepruesi, po, mund të jetë heroj që lufton trimërisht, por po aq lehtë mund të jetë edhe një fanatik i marrë që vepron pa menduar. E njëjta gjë për kritikun, mund të jetë një parazit që gjykon pa bërë asgjë, por mund të jetë edhe ai mbrojtësi që parandalon një fatkeqësi. Dhe ka plot shembuj nga jeta reale apo jo? Mendoni pak, inxhinieri që sheh një defekt në projektin e urës dhe ndalon ndërtimin, inspektori që nuk lejon një avion të ngrihet sepse nuk është i sigurt, gazetari që zbulon një skandal korrupsioni. Në të gjitha këto raste, a është kritiku më i parëndësishëm? Jo, as pak. Në këto raste, kritiku është heroi. Ai po na mbron të gjithëve nga arroganca dhe nga gabimet katastrofike. Po kritika nuk ndalet këtu. Ajo shkon edhe më thellë dhe na zbulon një anë, le të themi, një anë mjaft të errët të këtij mentalitetit të arenës, sepse ky citat mund të kthehet shumë lehtë në një mburoj për egon dhe një justifikim perfekt për t'u shmangur përgjegjësisë. Ja si funksionon ky mekanizëm është shumë e thjeshtë në fakt. Hapi i parë, veprimi i një lideri kritikohet. Hapi i dytë, lideri menjëherë përmend arenën, djersën, gjakun, luftën e tij. Hapi i tretë, kritiku automatikisht kthehet në një spektator të thjeshtë, dikush që nuk e kupton sepse nuk është brenda. Dhe ja ku jemi, në hapin e katërt, kërkesa për përgjegjësish zhduket dhe në vend të saj kemi një pretendim për guxim. Është një formulë perfekte për t'i shpëtuar llogaridhënies. Dhe kur ky mentalitet çohet në ekstrem, pasojat mund të janë vërtet serioze. Ai mund të ushqejë atë kulturën e mingarkesës, ku të punosh deri në raskapitje shihet si diçka fisnike. Mund të glorifikojë marrjen e rreziqeve të pamatura duke i quajtur guxim. Dhe më e keqja, mund të shërbejë si mburojë për pushtetin e pakontrolluar dhe të inkurajojë narcisizmin tek liderët. Ka edhe një kritik tjetër shumë të rëndësishme.
Theksi fort te lufta, te pluhuri djersa dhe gjaku, ka një anësi pak sa macho. Ai e vë gjithë vlerën të betejave e zhurmshme dhe, pa dashje, mund të zhvlerësoj forma të tjera pune, forma shumë më të qeta, por po aq thelbësore, si për shembull puna e një kujdestari, e një mësuesi, apo thjesht akti i të dëgjuarit me vëmendje. Edhe këto kërkojnë një lloj tjetër guximi dhe force. Pra, nëse kemi rënë dakord që kjo ndarje e thjesht veprues kundër kritikut nuk funksionon, atëherë cila është zgjidhja? Si duhet i shohim gjërat? Ndoshta duhet të ndryshojmë pyetjen. Në vend që të pyesim kush po përpiqet më shumë, ndoshta duhet pyesim kush po i shërben më mirë të vërtetës dhe po mban përgjegjësi për pasojat. Dhe këtu merita nuk i takon vetëm atij që vepron apo vetëm atij që kritikon, i takon kujdo, qoftë veprues apo vlerësues, që tregon përgjegjshmëri. Pra, le të krijojmë një standard të ri. Nuk mjafton më vetëm veprimi. Duhet veprimi shoqëruar me përgjegjshmëri. Nuk mjafton vetëm guximi. Duhet guximi shoqëruar me përulësi. Nuk mjafton përpjekja. Duhet përpjekje shoqëruar me urtësi. Madje edhe kritika duhet të shoqërohet me përgjegjësi. Ideja nuk është t'i hedhim poshtë vlerat e vjetra, por t'i plotësojmë, t'i bëjmë më të plota. Në fund të ditës, mund ta mendojmë kështu. Ky citat është si një ilaç shumë i fuqishëm. Në dozën e duhur, mund të bëjë mrekulli. Por, si çdo ilaç i fuqishëm, nëse e mbidozon, mund të jetë i dëmshëm. Problemi nuk është se citati është i gabuar, por se është i paplot. Dhe është e rrezikshme ta trajtosh një ide të paplot si një filozofi të plot jete. Kjo është pra natyra e tij me dy presa. Nga njëra anë, ai mund të jetë shpëtimi për dikë që është i paralizuar nga frika, por nga ana tjetër, ai mund të jetë shpëtimi për dikë që po i ikën përgjegjësisë. Dhe pikërisht për këtë arsye, është një mjet që duhet përdorur me shumë kujdes. Pra, citati origjinal na bën pyetjen a je brenda në arenë? Por ndoshta, vetëm ndoshta, pyetja më e thellë dhe më e rëndësishme që duhet të bëjmë është një tjetër. A është këto arenë e denjë për mua? Sepse në fundit guximi më i madh nuk është të futesh verbërisht në çdo betejë që të der përpara. Guximi më i madh është të kesh urtësinë për të zgjedhur betejat që me të vërtet vlejnë.